Për të tjelë, besimtarët ortodoks kujtojnë mbrekullin e shërimit nga Zoti Krisht të dy njerëzve të demonizuar. Demonët në fillim ishin ëngjëj të mirë, por që u bën të ligë si pasojë egoizmi dhe krenarisë të tyre. Ata luftojnë për të pushtuar fronin e Perëndisë. Ata luftojnë edhe njeriun që është krijesa më e lartë e Perëndisë, krijuar sipas imazhit të ngjashmërisë së Perëndisë. Megjithse janë armiku më i madh i njeriut, demonët kanë fuqi të kufizuar. Fuqia dhe hiri i Perëndisë i shkatëron ata. E njëjta që ndodhet në historinë e Ungjillit të sotëm, ku Zoti me pushtetin e tij shkatëron pushtetin e demonëve. Mesazhi kryesor i ditës së sotme është se sa herë janë pulluar nga hiri i Perëndisë dhe dashuria e tij, asgjë nuk mund të dëmtojë si ai nga ana trupore, ashtu dhe nga ana shpirtërore. Le të lejojmë Krishtin me zemër, në mendje dhe në shpirtin tonë, dhe atëherë do të shijojmë paqen dhe hirin e tij shërues.